Faleminderit shumë, i nderuar kryetar Konjufca, i nderuar ambasadore Soderberg dhe ambasadore Blit, të nderuara përfaqësuese të grupit të gruave deputete, i nderuar në kryetare, kryetare grupit të gruave deputete, të dashura përfaqësuese nga parlamentet e rajonit, i nderuar raportuese përgjithshme në Këshillin e Evropës për dhunën ndaj gruave zonja Gjonaj, zonja dhe zotrinj. Përfaqësuese të shoqërisë civile, natyrisht që gjithë një jeni me ne dhe pranë nesh në shtyrjen përpara të kësaj agjende. Para 3 vitesh në kuadër të samitit për demokraci të organizuar nga presidenti Biden, filluam hapat e parë të angazhimit kolektiv dhe të koordinuar për avancimin gjithë një më të hopshëm të agjendës për paqen, gratë dhe siguri. Një nga zotimet kryesore tonat ishte pikrisht puna konkrete që mund të bëjmë si një shtet i ri, por fatkecisht me histori të dëmshme, por sot me një demokraci të konsoliduar, me qëllim të fuqizimit të rolit të gruave dhe vajzave në proceset të paqes dhe sigurisë. Sot pothuaj se 3 vite pas, gëzohem jashtëzakonisht shumë kur shoh çdo nismë ose iniciative cila na sjell një hap afër jetësimit të objektivave të cilat i kemi si shtet, por edhe objektivave të përbashkëta që i kemi si rajon dhe për te i karshi zbatimit të kësaj agjende për gruat, paqen dhe sigurin. Kur më pyesin pse pikrisht kjo agjendë, u rikujtoj se në zemër të saj është të kuptuarit se pjesëmarrja e gruave në proceset paqes dhe sigurisë nuk është thjesht një çështje barazie dhe çështje e të qenit i drejtë, por është një gur themeli për arritjen e paqes dhe stabilitetit afatgjatë në vendet tona, në rajonin tonë dhe më gjerë. Por mbi të gjitha, angazhimi ynë i përbashkët në këtë drejtim vjen tërsisht natyrshëm, duke qenë se në bësht të historisë sonë, në bësht të historisë së popullit tonë, të Kosovës sonë, në fazat e ndryshme të saj, si në kohën e rezistencës paqësore, ashtu edhe gjatë luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe pas luftës në procesin e ndërtimit të paqes, në procesin e shtetë ndërtimit, por edhe sot përderisa fuqizojmë pozitën tonë në arenën ndërkombëtare, ka qenë pikrisht roli i gruave, që ka shtyer përpara në mënyrë vendimtare paqen dhe sigurinë në vendin tonë e mëgjerë. Gratë dhe vajzat e Kosovës janë kampione të kësaj agjende, në fakt janë edhe më shumë se kaqë. Janë sinonim i vetë kësaj agjende. Prandaj Kosova e meriton të jetë pikë reference në hartën globale sa i përket angazhimit serioz në drejtim të jetësimit të saj. Si rezultat i kësaj ideje, siç e përmendi edhe Eliza, erdhi edhe iniciativa për organizimin e një forumi ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë të mbajtur në Prishtinë. Njëjtë si kurse në vitin 2022, ku mblodhëm 500 përfaqësues nga 10 shtete të botës, nga 6 kontinente, ne po rikthehemi në prill të këti viti për edicionin e dytë të Forumit për Gruat, Paqen dhe Sigurinë. Forumi po shërben jo vetëm si një platformë për të diskutuar progresin tonë, por edhe të shteteve anëkënd botës. E në këtë drejtim, po shërben edhe si pikë takimi për kampionët e kësaj agjende nga e tërë bota, për liderët të cilët në qendër të përpjekjeve të tyre e kanë edhe kauzën për më shumë përfaqësim të gruave në proceset të paqes dhe sigurisë, si dhe vend takimi të gjithë atyre, përfshi ekspert, akademik, të cilët besojnë në fuqinë transformuese që e ka kjo agjendë. Prandaj më vjen shumë mirë që sot, si rezultati kësaj pune të përbashkët edhe të deputeteve të Kuvendit të Kosovës, dhe angazhimit të pakursyer të të gjithve përfshi partnerve që punojnë krah për krah me ne, Kosova është përzgjedhur si një nga 4 vendet në tërë botën në të cilat do të themelohet qendra rajonale e ekselencës për gratë, paqen dhe sigurinë. Kabineti im, me përkrahjen e zyrës së sekretarit Blinken, pra me përkrajën e sekretarit Blinken dhe zyrës e ti për çështjet globale të gruave, do të themelojmë së bashku
këtë qendër të ekselencës në Republikën e Kosovës, e cila tashmë pra hapja e kësaj qendre në Kosovë është bërë pjesë e strategjisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për krahat paqen dhe sigurinë, si dhe pjesë e planit kombëtar të SBA-ve të veprimit. Presë që në kuadrë të kësaj qendre të ekselencës të konsolidojmë gjithnjë më shumë partneritetet të reja në vendin tonë dhe në rajon dhe të jetësojmë gjithnjë më shumë projekte dhe nisma që e fuqizojnë edhe rolin e parlamenteve dhe në veçanti gratë në parlamente. Ndëruar të pranishëm, patketësisht sfidat me të cilat përballemi në fushën e paqes dhe sigurisë janë gjithnjë të mëdha. Nga konfliktet e armatosura që zhvendosin miliona njerëz, tek kërcënimet gjithnjë më serioze që vijnë nga ndryshimet klimatike, këto sfida kanë nevojë për përpjekjet tona kolektive, për maturinë dhe angazhimin tonë të palëkundur. Por një gjë është e sigurt, ne nuk mund të përballojmë këto sfida në mënyrë efektive pa pjesëmarrjen e plotë të grave dhe vajzave në çdo nivel të vendimarrjes. Jam e sigurt se në diskutimet që do t'i keni në vijim, do të flitet për shumë aspekte të kësaj agjende. Mirë po provat janë të pamohueshme dhe ato vinë nga tërë bota. Kur gratë përfshihen në proceset e paqes, marrveshjet e arritura vinë më shpejt, por kanë edhe qëndrueshmëri më afatgjate. Gratë sjelljen perspektiva, strategji dhe zgjidhje unike në tryezë, të cilat shpesh anashkalohen në mjediset e dominuara nga durrat. Ato luajnë rol vendimtar në ndërtimin e urave të mirëkuptimit, në nxitjen e pajtimit dhe sigurimin që marrveshjet e paqes të jenë gjithëpërfshirëse dhe siç e thash edhe të qëndrueshme. Prandaj kjo agjendë na bën thirrje të gjithëve: shteteve, organizatave ndërkombëtare, shoqërisë civile, akademisë dhe sektorit privat që të thyejmë barierat sistematike të cilat pengojnë pjesëmarrjen e plotë dhe kuptim plotë të grave. Kërkon që ne të gjithë së bashku të përballemi dhe të luftojmë stereotipet dhe diskriminimin gjinor, të cilat e marginalizojnë zërin dhe kontributin e grave. Kjo agjendë kërkon që ne të investojmë vazhdimisht në edukimin, shëndetin dhe fuqizimin ekonomik të grave si elemente themelore të paqes dhe sigurisë dhe të kemi ato sa më prezente, sa më të fuqizuara, lart e më lart në institucionet të cilat sigurojnë paqen tonë, por edhe sigurin tonë. Për më tepër, kjo agjendë shërben si rikujtim se barazia gjinore nuk është një çështje e izoluar, por është e lidhur thelbësisht me përpjekjet më të gjera për të parandaluar konfliktin, për të mbështetur zhvillimin dhe për të ndërtuar shoqëritë të përparuara. Si e tillë na takon të gjithëve që të integrojmë parimet e kësaj agjende në të gjitha aspektet e punës sonë, e me këtë rast po ashtu edhe në punën e parlamenteve. Në përmbyllje, agjenda për paqen, gratë dhe siguri nuk është thjesht një kornizë politikash, është një angazhim i vazhdueshëm, një angazhim i përditshëm për paqe më të qëndrueshme, për një botë më paqësore, gjithëpërfshirëse dhe të barabartë. Si deputet ju mund të luani një rol vendimtar duke shërbyer si shembull që mbron këtë kauzë dhe ndërmerr veprime konkrete që e realizon këtë vizion. Prandaj falënderit shumë për organizimin e kësaj konference rajonale dhe ju uroj punime të mbarë gjatë këtyre dy ditëve. Miru takofshim me 15 dhe 16 prill në kuadrë të forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë.